Përshëndetje shikues të nderuar nga Tetova. Ekipi i Provitës vizitoi Tetovën, më saktë mori pjesë në shënimin e jubileut të 55 me radhë të kirurgjisë në Tetovë. Se çfarë krejtë pam këtu, kë takuam, çfarë dëgjuam, do të qëndroni me ne dhe do të mësojmë edhe ne bashkë me ju, kuptohet, posa të hymë renda këtu në sallë ku po mbahet manifestimi me rastin e jubileut të 55 me radhë të kirurgjisë së Tetovës. Këtu pranë meje shikues të nderuar dhe në mesin e shumë kirurgëve nga vendi, ne takuam edhe doktor Gafur Mehmetin, kirurg dhe njëri nga kirurgët e parë shqiptar në vend, i cili gjithashtu kohë më parë mori edhe çmimin më të lartë nga Oda e Mjekëve këtu në Maqedoni. Doktor Mehmeti, fillimisht ju uroj domethënë edhe këtë përvjetor, edhe pse ndonëse është në Spitalin Klinik të Tetovës, ju jeni megjithatë kirurg dhe më merr mendja që sado pak keni punuar, bashkëpunuar e kështu me radhë. Si do i kishit vlerësuar ju këtë manifestim para se gjithash, e më pas edhe si kirurg, çfarë do kishit thënë ose ndarë me shikuesit e Provitës në aspekt të 55 vjetorit të kirurgjisë në Spitalin Klinik të Tetovës dhe pastaj pse ju mos themi edhe në atë të Gostivarit? Pikë së pari, përshëndes telespektatorët, përshëndes edhe programin e ditë të Veshkupit dhe gjithë shikuesit. Sa i përket për vjetorit, 55 vjetorit e themelimit të repartit kirurgjik të Tetovës, me sa di une dhe sa kam informata, daton për vitit 1963 me njëherë mbas tërmetit të Shkupit. Një repart i cili ka qenë shumë kompakt, me një disiplinë të tashme, me një profesionalizëm të kohës, mund të them për shumë nivel republikan dhe shtetëror të ish Jugoslavis, themelues i repartit atëherëshit ka qenë doktor Refet Ferati, i ndjeri, pa edhe pas ndjes, ashtu, i cili ka qenë edhe themelues, edhe ka qenë për shembull, ka mbulu në aspektin kirurgjik, jo vetëm Tetovën, por Gostivarin, Krëçovën, edhe ka ofru një punë profesionale, ka qenë i palodhshët, ka qenë shumë i shkathët, shumë i aftë, unë edhe mbaj mend të ngjirin. Natyrisht ka qenë në mbikëqyrjen apo patronatin e klinikës kirurgjike të Shkupit, e cilë për shembull i ofroi shërbimet e veta kirurgjike pas tërmetit të Shkupit, u stacionu në Tetovë. Në atë kohë kanë qenë për shembull në kuadër të kanë filluar si kirurgji e përgjithshme, me kalimin e kohës pastaj për shembull kanë ofruar edhe kirurgjisë përgjithshme, por kanë ofruar pastaj shërbim ortopediko traumatologjik dhe shërbim urologjik për fillim. Tani? Në vitin 1984, 86, unë kam qenë edhe specializant i kirurgjisë së përgjithshme, kam fillu në Tetovë. Edhe në Tetovë, po, kam qenë i lidhë në ngusht, edhe kam marrë për 6 muaj këtu, dhe kam gjerë 24 muaj, për asisë më duk shumë mirë, një organizim shumë i mirë, një ambien shumë i mirë, kolegë shumë të mirë në përgjithsi, edhe kam përfitu në aspektin profesionalë. Sa që kam vazhdu pastaj në specializimin klinikën e Shkupit, klinikën e Zagrebit, Lublanës, bazën e kam marrë prej këtu, një bazë e cila ka pas lavdata, ku kam shku, kam pas lavdata, për arsye se bazët e kam marrë prej Tetovës. Si do e kishit të vlerësuar kësaj radhe shkurtimisht gjendjen momentale në Spitalin Klinik të Tetovës, më sakt në repartin e kirurgjik? A mendoni se pothuaj se gjitha gjërat janë të kompletuara, ose thënë më sakt i japin gjitha shërbimet që i takojnë një spitali klinik? Për mendimin tim, në përgjithësi i plotëson kushtet e klinikës kirurgjike. Mos them ekvivalente me klinikën e Shkupit, ende do investime, si në aspektin e infrastrukturës, profesional dhe të aparaturës. Por si fillim, është shkëlqyeshëm, është për çdo lavdatë.
Zakonisht kur përmendet fjala kirurg, asocion mjek, dhe me thënë gjinin mashkullore, por tash kove të fundit përshofim edhe kirurge, jo vetëm në spitalin klinik të Tetovës, më veç kemi dhe nëse nuk gaboj di kirurge, pastaj shumë shpejt edhe vajza juaj, dhe me thënë do jetë kirurge edhe atë specialiste. Ashtu. Si do e kishit sqaruar, ose a keni ndonjë thirrje në adresë të femrave mjeke, kirurgeve? Për mendimin tim, bile femrat janë më precize. Kjo është një profesion që ndoshta në aspektin manuel u takon më tepër gjinisë femnore se sa mashkullore. Kam pas raste, edhe kam pa për shembull specializante femna, specializante të kirurgjisë, janë shumë modeste, janë shumë pedante për shembull, edhe mendimi im është për shembull që duhet femrat të vazhdojnë në drejtimit kirurgjike. Një nga kirurgët më të ndër të parët, të themi shqiptar ose jeni edhe ju, një porosi në adresë të qytetarëve, të pacientëve, të cilët kohëve të fundit po ikin nga klinikat e përgjithshme ose sekondare dhe shkojnë në Shkup për të marrë shërbimet e njëjta mjekësore kirurgjike, të cilat mund të bëhen edhe në Spitalin Klinik të Tetovës edhe në Gostivar e kështu me radhë. Si do i kishit të komentuar këtë çështje? Për mua mendoj për shembull që duhet të jetë e kundërta. Ja një shembull. Unë kam kryer në Sloveni, në Ljubljana. Slovenia kishte një politikë shëndetësore kirurgjike, atë që e kishte në qendrën klinike të Ljubljanës, po ashtu e kishte në Murska Sobota, në Jesenic, në Novo Mesto, në Cili dhe mos flasim në Maribor. Edhe unë kisha thënë për shembull se patologjia kirurgjike terciare duhet të transportohet apo të orientohet në për klinika kirurgjike. Ajo sekundarja, dhe të të kirurgjia, e rendit dytë, të cilët mund bëhen për shumë në provinsa, në periferi, nuk ka nevoj për shumë që shkujet të mbingarkuje klinikën e Shkupit ose klinikën e Tetovës. Këta duhet zbërthejen për shumë në përrepartit kirurgjike të provinsave të periferisë. Nga se mjekët, kirurgët thonë se gjitha këto shërbime që janë duke filluar nga hernia ose ato më pak serioze i bëni edhe në për, ja edhe në spitalin e Gostivarit. Vetëm këta ju që i përmende, po edhe diçka ma shumë se kaq, zbërthejen edhe atë me sukses edhe në reparte tjera, jo vetëm në për klinika. Me çdo respekt ndaj klinikave, po këtu duhet me siguri duhet për shkakun të rregullohen disa çështje të politikës shëndetësore kirurgjike. Shpresoj se nivel të Ministrisë Shëndetësisë. Ndërsa ju shikues të nderuar për të ndjekur më përsa afërmi dhe për të mësuar më përsa afërmi se çfarë krejt ne patëm mundësi që të incizojmë këtu derisa qëndruam në Tetovë me rastin e 55 vjetorit të kirurgjisë në Tetovë, duhet të qëndroni me programin tonë dhe gjithsesi të ndjekni emisionin Provita. Njën nga organizatorët e jubileut të 55 me radhë të kirurgjisë në Tetovë është doktor Ilber Besimi, me cilin tani do zhvillojmë një bisedë të shkurtur dhe do të marrim informacionet nga dora e parë para se gjithash rreth organizimit dhe çfarë do të thotë ky jubile, doktor Besimi. Më thënë, jubileu 55 vjet të kirurgjisë në Tetovë ishte një jubilej i mirë që ne realisht e pam të rrugës që ta shënojmë. Gjithsesi, fillimisht ishte ideja që ne të kujtojmë dhe të shënojmë paraardhësit tonë, gjithata mjek kirurg që kanë vu fundamentin, që kanë vendosur të kësaj kirurgjie në Tetovë para 55 viteve dhe kanë krijuar kushte që ne më tutje të zhvillohemi dhe sot të punojmë në departamente të ndryshme, disa departamente kirurgjikale në Spitalin Klinik të Tetovës. Dhe si rrëdhoje kësaj, e pam të rrugës që të bëjmë një manifestim ku do të shënojmë dhe të shprehim falënderimet tona fillimisht themeluesve të kirurgjisë dhe gjithë bashkëpunëtorëve dhe stafit mjekësor dhe ndihmës mjekësor që vepron, punon dhe ka punuar më parë në kirurgjinë e Tetovës. Të e patë rrugës të shënojmë edhe rrjedhuan e zhvillimit të kirurgjisë të Tetovës. Ne e pamë të rrugës se gjatë këti shënimit kishim disa shkaqe për të shënuar. Fillimisht nga jo rrjedhoje e parë që ishte si fillimi kirurgjisë në fillim të 63-shit,
Ne më pas si Tetov u zhvilluam në disa departamente, fillimisht në departamentin e ortopedisë dhe të urologjisë dhe më pas departamentet e kirurgjisë u zhvilluan në disa drejtime, duke filluar fillimisht me departamentin e neurokirurgjisë, më pas me departamentin e kirurgjisë viscerale, kirurgjisë dhe traumatologjisë dhe kirurgjisë maksofaciale. Dhe me këtë zhvillim të organizativ që u bë gjatë këtyre viteve, ne bëm njëkohësisht edhe zhvillimin të resurseve njerëzore, kuptohet me specializime dhe subspecializime të lëmive të ndryshme, lëmi gjeqse për zhvillimin e këtyre lëmive apo degëve të kirurgjisë. Kështu që ne sot mund të themi me plot përgjësi se ne kemi departamentin e neurokirurgjisë ku veprojnë dhe punojnë 3 neurokirurg, kemi departamentin e kirurgjisë viscerale ku ne kemi disa subspecializime të kirurgjisë plastike, të kirurgjisë digestive, subspecializime të traumatologjisë, të kirurgjisë abdominale, kuptohet edhe të kirurgjisë plastike dhe rekonstruktive dhe asaj vaskulare. Kemi edhe specializime të kirurgjisë torakale dhe të kirurgjisë fëmijëve. Dhe kështu që mendoj se në këtë pikpamje kompletohemi me staf profesional dhe resurse njerëzore për zhvillime të mëtutjeshme. Kuptohet këtu duhet të ceket se së fundmi rikthyem veprimtarinë e traumatologjisë në Spitalin Klinik të Tetovës dhe nga shtatori i këtij viti ne me sukses në bashkëpunim me kolegët tanë nga klinika e traumatologjisë dhe ortopedisë, reparti i kirurgjisë i traumatologjisë bashkë me repartin e ortopedisë punojmë në operacionet kirurgjike, traumatologjike në departamentin tonë. Dhe këtu duhet të ceket se ne kemi një numër të mirë jashtëzakonisht për këtë periudhë të shkurtër, gjithsej 42 operacione që i kemi kryer me sukses të traumatologjike gjatë kësaj periudhe dhe punojmë me materiale jashtëzakonisht kualitative. Mund të themi se jemi të vetmit në Maqedoni me këtë teknikë operative që përdoret dhe materiale osteosintetike që janë teknologji e vitit 2018. Dhe mendoj se mbas këtyre operacioneve, mbas këtyre zhvillimeve, pacientët fillimisht ngelin të kënaqur dhe kuptohet ne si profesionistë me punën që e bëjmë dhe avansohemi në punën tonë. Është mirë kur dëgjojmë doktor se keni shumë çka për çka mendoni se është e nevojshme, por nga ana tjetër më merr mendja se duhet edhe shumë çka të siguroni ose të keni. Si do e kishit komentuar këtë? Çka ju mungon si juve si kirurg dhe normal stafit të juaj aty që të punoni? Do më thënë, ne larka saj se mund të themi se çdo gjë është roze dhe ideale. Ne themi në këtë ceremoni kremtimi, themi se për sukseset që i kemi arritur, për zhvillimi jonë nuk ndalet këtu dhe vazhdimisht duhet të kërkojmë që të kemi diçka më tepër. Fillimisht duke nisur me materiale më kvalitative që ne i përdorim gjatë operacioneve tona, më të që kuptohet në avancimin tonë dhe nevojat e pacientëve që ka nevoja që realisht vërehen si nevoje e pacientëve që duhet, a ne realisht nuk i kemi protezat totale, subtotale, kështu me radhë. Gjithashtu është me rëndësi të përmendet se në nivelin e avancimit, do me thënë, të resurseve njerëzore, kemi nevoj për motra instrumentare, kemi nevoj për teknik të radiologjisë, kemi nevoj edhe për motra medicinale për kujdes të pacientëve. Ne kemi nevoj gjithashtu edhe për staf të specializuar mjekësor në nivelit anestezionit, reanimacionit. Kështu që jënë pun që realisht ne duhet i shënojmë dhe i identifikujmë si të tila dhe kuptohet tentojmë që të në zhvillime sipërt ne këto t'i korrigjojmë. Unë e besoj se do të arrim të zbusim, se nuk mund të themi se ne do të arrim t'i realizojmë gjithë këto, por ja shpresojmë se vitin e arshëm 2019 paka shumë do të arrim që të zbusim këto mungesa që realisht tani i identifikojmë. Dhe kuptohet do të identifikojmë nevoja tjera dhe mungesa tjera që ne do të i kemi dhe do të identifikojmë më të tjera që të korrigjohemi, të bëhemi më të mirë, të bëhemi më kualitativ, vetëm me qëllim që të arrim të japim shërbime sa më të mira mjekësore për qytetarët tonë. Ekipin ju ranë këtë jubilej, doktor Besimi, shpresoj se do kemi edhe shumë jubilej të tida, edhe më të sukses me se si shte kjo i sonë.
faleminderit dhe një herë edhe juve duhet t'u falenderoj si Sevdije për përkrahjen e vazhdueshme tonë dhe kuptohet edhe si Provita dhe si televizioni i Maqedonisë kanali i dytë në gjuhën shqipe për përkrahjen e juaj të vazhdueshme në çdo veprim tonë. Ju faleminderit. Tani të shofim si shefi repartit të neurokirurgjis pra në spitalit të klinik të Tetovës do e komenton këtë jubilej dhe një mendim normal do e marim përgjisi për kirurgjin në Tetovë e më pas edhe për repartin në të cilin punon. Doktor Haliti? Mirë mbrëma, do me thënë të sot festojmë 55 vjetorin e hapjes së repartit të parë kirurgjik dhe operacioneve të parat në Tetovë. Mirë po, deri atëherë kanë pas vetëm operacione të përgjithshme, të kirurgjisë të përgjithshme, të ortopedisë dhe urologjisë, kurse me ardhjen time në vitin 2007, fillojnë edhe operacionet e parat të neurokirurgjisë, kështu që në vitin 2008 kemi formuar edhe repartin e neurokirurgjisë, gati se tash mund të them që 10 vjetë të gjithë operacionet e trunit, të boshtit, të korizis, të komplikimeve dhe lëndimeve të kokës dhe të boshtit të korizës gati se operon edhe tek nana Tetovë. Doktor, si do e kishit përshkruar ju gjendën në spitalin klinik të Tetovës sa i përket kirurgjisë, mendoni se punoni në kushte adekuate nëse jo të mrekullueshme? Personalisti, kryeshefi repartit të neurokirurgjisë, jam i kënaqur me pajisjet që kemi, me teknikat dhe me operacionet që bëjmë në Tetovë. Sigurisht që mundësit gjithmonë a mundet edhe më mirë, ndoshta mundet. Për momentin, domethënë me pajisjet që i kemi për diagnostifikimin dhe metodat e shërimit në spitalin klinik të Tetovës, mund të them se në këtu kena në Tetovë në neurokirurgji, gati se mund të krim të gjithë operacionet që krijen edhe në Ballkan. Unë, bashkë me kolegët e mi dhe stafin tim të neurokirurgjisë, me dërtet jemi të knaqën me pajisjet që i kemi për momentin, por nuk do të thotë që zdo dit e dalin aparatura ose teknika të reja për operacion. Ne jemi të gatshëm edhe gati si krim, si krijen në Shkup, ashtu edhe tek nana Tetovë. Në përgjithësi, kirurgjia në Tetovë, si do e kështë komentuar? Kirurgjia në Tetovë, prej fillimi dhe me thënë, para 55 vjetëve, mund të them lirisht se ka përparuar mjaft, tash si vjetë si duket edhe ndajmë kirurgjin në kirurgji të më shumë degve, dhe me thënë të specializuara dhe subspecializuara, që është mirë që çdo ekip të jetë i pregatitur për llojet e operacionit vetë, duke filluar nga kirurgjia e përgjithshme, nga traumatologjia, urologjia, traumatologjia, neurokirurgjia, kirurgjia maksilofaciale, por edhe lami i tjera ku kemi specialist një ose di, edhe nuk kanë mundësi që të formohet si repart në veçanti, por punojnë nën kompetencat e kirurgjisë të përgjithshme. Të kthehemi sërish tek reparti me cilin ju drejtoni neurokirurgjia. Thatë se pjesën ndërmuese të ndërhyrjeve kirurgjike i realizoni në spitalin klinik të Tetovës. Cilat raste i dërgoni të themi në Shkup e më gjerë? Po gati, ma shumë, dhe me thënë, 90% të operacioneve të kokës dhe boshtit të korizit, ose të lëndimeve të kokës, i shërojmë edhe tukte në nanë Tetovë, ndoshta ndë një operacion që elektiv, që shemi aneurizmat, ose që kemi të emve të gjakur të trurit, për shkak se akoma nuk kemi angiografit në repartin e neurokirurgjisë, vetëm rastet të tila i dërgojmë, dhe me thënë, në Shkup, ose me pëlqimin e Ministrisë Shëndetësisë dhe jashtë shtetit. Tjerat i krim në Tetovë. Doktor, kirurgjia nuk përfshin vetëm kirurgun, këtu kemi anesteziologun, instrumentaren e kështu me radhë. Është mirë që e përmendët, pasi që kirurgjia ose neurokirurgjia është, dhe me thënë, lami ekipore, kështu që vetëm një neurokirurg ose di neurokirurg nuk mund të bëjnë asgjë pa një ekip të mirë të anestezis, pa instrumentaret, pregatitjet e pacientit para operacionit, gjatë dhe pas operacionit, duke filluar nga motra, teknikët e kështu me radhë. Nikolo, qëfar është ajo që dhëtë këshit dashur të ndani me shikuesit e misionit Provita në aspekt kirurgjis në Tetovë? Unë mund të falë ma mirë për repartin tim të neurokirurgjis, ku jemi tre neurokirurg për momentin, ta së shpejti shpesoj se do të dërgëme dhe neurokirurg të ri në specializim, edhe që të krim, që të krijojmë, do me thonë, fuqi profesionale që të jemi të barabartë me repartet ose klinikat e neurokirurgjive në botë. Keni gjdo ditë operacione? Sigurisht që gati gjdo ditë, ose kemi një ditë dhjë, do një ditë ndoshta kemi në përambulanta, pasi që jemi vetëm tre neurokirurg, po kryesisht jemi të knaqur me punën që e bojmë, dhe me thënë. Edhe me sukseset, sigurisht që mbrenda 24 ore të gjithë, ne jemi, dhe me thënë, online në thirje të kirurgëve të përgjithshëm edhe gjithmonë kur ka kërkesë gjatë lëndimeve të kokës, gjatë derdhjeve në trutës, që janë raste urgjente, që
80 të komisionit, gjithmonë jemi ati prezent, edhe në varsisht nga indikacioni, edhe hjetë në salë të operacionit, edhe mund të lavdërojmë dhe për ekipat të mija të neurokirurgjisë, edhe i tash me të vërtet puna ka shkuar ashtu si duhet, edhe të gjithë pacientët i kemi mirë. Rregull, atëherë, çka mendoni, në cilën degë të kirurgjisë qalon pak Spitali Klinikit e Tovës? Kemi një gjë të tillë apo? Po tash është filluar edhe traumatologjia, me të vërtet nuk di se të ndaj ndo një degë speciale që është, da me thënë, në munges, ndoshta do tjetë kirurgia vaskulare, ma të tjetë që do të zhvillohet, për shkak të ekipave, da me thënë që në momente kanë nevoj për atë lojtë të operacionve, tjera të gati se i kemi këtu krejt në të të ofë. Jam doktor Florim Selimi, specialist i kirurgjis përgjishme, në subspecializim kirurgjin abdominale, kryeshef i repartit kirurgjis viscerale pra Spitali Klinik të Tetovës. Që 55 vjet kirurgjia e Tetovës. Çfarë themi? Çdo ditë shohim lëvizje, mbar lëvizje. Treja me horizonte treja, me mundësi treja, me ndihmën të pakontestueshme të qendrave nën, domethënë qendrës klinike nën Teres Shkup, të arsimtarëve dhe të specialistëve të profileve të ndryshme. Rregull, mendoni se tashmë veç kirurgjia në Tetovë është e avancuar mjaft shumë, saqë shumë ndërhyrje kirurgjike, shumë probleme shëndetësore të kësaj ane, të banorëve të kësaj ane, i kryeni edhe në Spitalin Klinik të Tetovës? Në kirurgjinë e Tetovës, realisht kirurgjia e Tetovës mbulon, në me thënë, një hapsir dhe popullat afer 400.000 banorë, duke cekur qytetin e Tetovës, fshatrat të cilët janë numër shumë mas dhe qytetin e Gostivarit, mos përmeni edhe qytetin e Dibrës. Prandaj, besoj se deri tani kemi zhvillu, jemi mundu dhe besojmë se në çdo aspekt të kirurgjisë do të jemi në ndihmë të kësaj popullate. Me që jeni kryeshef, sigurisht i dini rastet, keni shumë raste apo jo, dhe për cilat shërbime kirurgjikale më së shumë t'i drejtojnë këtu pacientët? Dheri para tre vjetëve, operacionet në total në Spitalin e Tetovës ishin përreth 1500 operacione vitë. Dy vitet e fundit, do me thënë, kemi rritje 100% të numrit të intervenime kirurgjike. Realisht, më së shumëti në Spitalin e Tetovës, kirurgjinë e Tetovës, e punojmë kirurgjinë abdominale, respektive kirurgjinë digestive. Kemi në specializim edhe specializant për kirurgji torakalit, cilët këtë vit besojmë se do të kryejmë specializimin dhe do të jese ndihmë edhe më tepër dhe më e madhe për këta qytetarë. Kirurgu në salë, por vetëm kirurgu s'kryen punë. Ku janë ekipet tjera? Ku janë personeli tjetër? Mos përmendi vetë se kirurët, po jo ndihmën të pa rezervë të personelit tjetër mjekësor, personelit mesim mjekësor, teknikëve mjekësor dhe personelit tjetër të cilët në ndihmojnë prej fillimit e deri në mbarim të intervenimeve kirurgjike. Me qenë se për një ndërhyrje kirurgjike, ose thënë më saktë në gjuhën e popullit për një operacion, sa do i thjeshtë të jetë, nuk mund kryen punë vetëm kirurgu, pa pjesën tjetër të ekipit, një ndërta është edhe anesteziologu. Të shofim se si një anesteziolog e ndjen këtë jubile. Si e përjetoni këtë jubile, 55 vjetë kirurgjinë të to, dhe ku është kirurgjia në fakt në të to, dhe pastaj normale dhe rëndësia anesteziologu? Sigurisht sa është një ngjarje arritur kjo, por gjithmonë mundet më tepër. Gjithmonë duhet më tepër. Punohet mjaft, por mundet edhe më mirë. Ndryshe, si do e kishit komentuar kirurgjinë deri ku kemi mri në kirurgjinë, me kirurgjinë të tonë? Fal kushteve që kemi, me gjithat punojmë mjaft, por jo të gjitha intervenimet. Pra po them se mundet edhe më tepër, edhe më mirë. Si për shembull ku mendoni se duhet të intervenohet? Po ja, për shembull duhet, janë disa degë që të kemi në fillim. Neurokirurgia, kirurgia, traumatologia faktikisht, kirurgia maksilofaciale. Kur do të konsolidohen të gjitha hapsirat dhe të gjitha ekipet, unë jam nga ato i tharë që nuk flasë vetëm për dëshirat dhe për
po njëherë du të baj punën, pas taj mburën. Kështu që mendoj se mirë jemi në rukë në barë, po duhet shumë ma tepër, na mungon kuadri në këtë profilet. Nuk kemi mjaft kuadri. Rëndësia në seizologut erë pse puna jonë duket pak si prapakuintave, si në hije, por me gjithatë anesteziologu është në një mënyrë edhe koordinatori gjithasaj pune, jo rastisht edhe pacientin në nënshkruhet para anesteziologut, se ne jemi ajo eshaloni i fundit, ku vendosim është apo nuk është për operacion, pasi vendoset së është, pastaj një pjesë të përgjithësisë në bukur të madhe e mban anesteziologu, se ne e vejmë gjumë, por duhet edhe ta zgjojmë. Nuk është aqë thjesht? Nuk është aqë thjesht, kështu që unë për vete gjithmonë atë pacient që e vejmë gjumë e mendoj gjithmonë si prindi jemë, si tjalli jemë, si shoqa jemë, si vlau jemë, me gjithë se kam pas rast edhe të familjes ti vejmë gjumë, po ne me vullnet të mirë edhe me qëllimin se bëjmë punë mirë edhe me dëshirën e Zotit, puna shkon mirë. Me këtë rast, duke nisur që në fillim, desha në munges të familjarëve të dy ishtë ndjerëve kolegëve tanë, doktor Shinasi Gafurit dhe doktor Dushko Milevskit, që të ndajmë një mirënjohje, që do të për cilin familjarëve të tyre. Para se nisë me kolegët, fillimisht do të shpreh falënderimet e mia për një segment jashtëzakonisht të rëndësishëm të shoqërisë tonë, mediumet. Dhe duke nisur nga mediumet, siç e kam thënë në një deklaratë time, se ne duhet të bashkëpunojmë për rindërtimin e besimit ndërmjet nesh dhe si punëtorë shëndetësor dhe pacientëve tanë. Dhe mediumet kanë rolin e rëndësishëm aty. Do të fillojmë një doajene të emisioneve për shëndetësi që ju dheq, dhe gjatë kësaj kohë vazhdimisht ka qenë kënaqësi unë personalisht të marr pjesë në emisionet e saja, por besoj se edhe gjithë kolegët tanë dhe gjithmonë ka qenë aty kur kemi pas ndonjë evenement. Bisea Kallësia dhe Apovikam, voditelkata në Pro Vita, Sevdije Metaj Zyber, za da primi edna plaketa. Thank you.
kaç person të shikues të nderuar, me shpresë se patët çfarë të shihni dhe me shpresë se kirurgjia në tetovë do të zhvillohet edhe më shumë, unë ju përshëndes dhe ju lë takim të sërishëm të hënën e ardhshme. Deri atëherë, mirëmbrëmje.